numërimi i votave edhe për Këshillin Bashkiak në qarkun Shkodër ka përfunduar, përveç se në malësinë e madhe, që prej mbrëmjes së kaluar, procesi i numërimit të votave në KZAZ në malësinë së madhe u ndërpre me idenë për të rinisur pas disa orësh. Por në fakt, kjo nuk ndodhi deri në orën 12 të datës 17 maj, një kohë shumë e gjatë dhe e pakuptueshme. Pak ndajësitë e partive kryesore për numrin e mandateve në Këshillin Bashkiak të Malësisë së Madhe kanë bërë që ky proces të mos rifillonte në kohën e duhur, duke e stërzgjatur procesin e numërimit të votave për Këshillin Bashkiak atje. Deri në orën 12 ishin edhe 20 kuti ende të pa numëruara nga 72 që kanë në total Malësia e Madhe. Deri në atë moment, kryesonte Partia Socialdemokrate me 8 mandate të siguruara, 7 mandate Partia Socialiste nga 3 mandate Koalicioni Bashkëfitojmë dhe Partia Agrare Ambientaliste, nga 2 këshilltar Partia Demokratike Zyrtare, LZK dhe Alianca Arbnore Kombëtare, si dhe nga 1 mandat Fryma Re Demokratike, Partia Kristian Demokrate, Alianca Demokristiane e Shqipërisë dhe Ardhmëria Shqiptare. Ndërkohë, pritet që deri në orët e darkës të 17 majit, procesi i numërimit të votave për Këshillin Bashkiak në Malësinë e Madhe të përfundojë edhe atje për të përmbyllur plotësisht këtë proces në qarkun Shkodër, pavarësisht se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve përmes udhëzimeve i ka bërë të ditur KZAZ-ve se procesi i numërimit dhe për Këshillat Bashkiak duhet të vazhdojë pa ndërprerje për të patur sa më parë rezultatet finale të votave. Në Malësinë e Madhe nuk ndodhi një gjë e tillë. Procesi i ecë me numërim shumë hapat ka dalshëm, ndodhë për punë numërusëve. Numërusë partit dhe vogla, 21 parti garojnë në këtë njësi, edhe vështërsit janë pothuajse pa justifikueshme po. Vetëm thelbi i partive, dy partit e mëlla, tërhek njëna, tërhek tjetra, edhe mjetë bështë tavalina. Kja i punë e pa loqme dhe me kontributet dhe me besimin që i ka ndonë të mdoshi kësaj zonë, e arritme me përmemorë forë që parë 3.000 vota aktualisht në Malësinë e Madhe, kështu që kom vërtuat me 10 mandate në Këshillin e Bashkisë. Ndërko, se i përket Bashkisë, kryebashkiaku aktual Tonin Marinaj konfirmoj mandatin e tretë në Malësinë e Madhe, teksa fitoj me 9.139 vota, kundrejt 6.892 vota që siguroj kandidati koalicionit Bashkëfitojmë Isa Rama në këtë garë elektorale.